Bashkimi Demokratik për Integrim ka mbajtur tubimin në fshatin Kamjan në kuadër të zgjedhjeve lokale për komunën e Bogovinës. Kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti shprehu bindjen se kandidati Berza Betullahu Zaki do të arritet u dhëheq me sukses me komunën nëse merr mandatin. Për 15 vite, 16 vite me radhë, ka qenë një shërbëtor, një argat, për të materializu e që për para proceset kombëtare. Gjithmonë ka qenë aty ku e ka kërku nevoja. Pasi u krynë misionet në Kosovë dhe këtu në Republikën e Maqedonisë, me transformimet që u bën, edhe Zaku filloi të angazhohet në jetën politike dhe publike për të materializu atë për shka luftuam bashkarisht. Pa e them edhe njëherë, nga 2002 e deri më sot, Zaku ka qenë një argat, një punëtor i mrekullueshëm për të çuar proceset përpara. Në takim, Berza Betullahu Zaki, kandidat për kryetar, dhe Fatmir Iseni, bartës i listës së kandidatëve për këshilltar, në paraqitjen e tyre nënvizuan se tashmë në konsultim me banorët e zonës, kanë hartuar projekte konkrete për të 16 vendbanimet, të cilat gravitojnë në komunën e Bogovinës. Në Kamjan do të fillojmë me rrugën e parë, rrugë e cila lidhën komunën e Bogovinës me komunën e Barvenicës, që do të gjithësisht nga ura këto e deri në fshatin Qëllopek. Do të ndërtojmë unazën, zgjerimin e urës. Shpresojmë që në afat sa më të shkurt të përfundojmë me salën sportive shkollore. Do të ketë ndriçim publik nga hirja e fshatit deri si që quan të indjeri kryetari joni rruga e Pilafit. Dhe të mundohemi që edhe këtë rrugë të ndërtohen me trotuare me qëllim që të mbrojmë njerëzit dhe fëmijët të cilët kalojnë në për këtë rrugë. Po ashtu, në Kamjan është parapa edhe qerdhja komunale për fëmijët e vjetër. Në fshatin Ragovec dhe të bëjmë projektin e menjëhershëm të rjetit të ujësielësit. Dhe të ndërtojmë pjesë të mbetura nga e kaluara e shkollës e fshatit.